buke krype me vete mora, na to male shkova. Edhe në vdekësha une moj doke, mbetet të gjallë Kosova. Janë mush malet e liris, lule e dason. Pushka e rama ta në Recepit, liri threthe në Kosova. Të nderuar mysafir, e nderuara familia Recepi, familjar të dëshmorëve, veteran të UÇK-s, përfaqësues të institucioneve lokale qendrore, përfaqësues të policisë së Kosovës, përfaqësues të FSK-s, kryetari komunës së Ferizajt, zotri Agim Aliu, mysafir të tjerë, mirë se erdhët në përurimin e shtatorës së dëshmorit të kombit të UÇK-s, komandant Ramadan Recepit, Adidasi, pikrisht në qytetin e ëndrave të ti, ku a i shetiste si një djal i ri e tani na përjetësohet me shtatore. Fund vitet e shekullit kaluare, sidomos 1998-shja e 99-shi, ishin vitet të rënda të popullit ton. Ishte mbushur e stërmbushur një dhun e akumuluar nga okupatori. S'kishte mbetur asnjë pore e jetës ku nuk ishte futur armiku. Kishte rahur e maltretuar prindin para fëmijëve, burrin para gruas, nxënësit i kishte elmuar para mësuesve të tyre, studentin e kishte torturuar për vdekje e çka nuk na kishin parë syt. Rinia jon ishte shpërndar anë kënd botës, e një pjesë tjetër të mbetur këtu po ju flonte gjaku nga mosdurimi ndaj kësaj katrahure. E po kësaj duhet të vinte fundi. Kosova nuk ishte ushtri e makineri t'i vihej në bal këti pushtuesi të të mershëm, andaj çdo gjë duhej të niste nga fillimi. Babai e la gruan, fëmijët bujkun, e la arën, mësuesi i la nxënësit, artisti e la brushën, dhe të gjithë tokë u nisën në male për t'i dhanë fund kësaj robërie. Edhe sot duket interesante, madje pabesueshme, për gjeneratat e reja, se sa me entuziazm rinia asaj kohe
kishte braktisur çdo gjë nga jeta në çmim të lirisë. Dhëm të Zotit kur të mos përsëriten luftra në Trojën tona, por gjithsesi e kemi ne si obligim që brez pas brezi të kujtojmë dhe kultivojmë të gjeneratat e reja respektin për sakrificën, sepse liria nuk erdhi si një fest me lule, por u jit me gjak duke lënë plag të hapura e që nuk janë mbyllur edhe sot. Mësuesi i dashur profesori Ramadan Recepi, si një djalë i ri që po jep të maksimumi në edukimin e brezave të rinj, duke ju folur për edukatën, adveun, për paqen, tani po detyrohej të merr të pushkën e të vazhdon të misionin e tifisnik, por tani në një formë krejtësisht tjetër. Krisën shumë pushk, e u dha Jehona anë e kënd, ku flitej i shqip. Ishte rrugë që nuk thehej prapa, ishte rruga drejt lirisë. Këta djeme, këto vajza, kishin refuzuar në nështrimin dhe ishin gati për të flijuar për çdo çmim, që ne sot jemi këtu bashkë, pa represion, pa okupim, në paqe e liri. Në nderim të komandant Ramadan Recepit Adidasit dhe të gjithë dëshmorëve të kombit që ranë për lirinë e Kosovës, ju lutem që së bashku t'i nderojmë me një minutë heshtje. Lavdi. Fillimisht do donim të njihemi më hollësisht me biografinë e Ramadan Recepit Adidasit. E kush do ta bënte këtë më mirë se sa bashkëluftëtari i tij më i afërt, një herazi përfaqësues i Këshillit Organizativ të Ngritjes së kësaj shtatoreje, zotri Skënder Tahiri. Recepi, të ndëruar përfaqësues të familjeve të dëshmorëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, veteran dhe invalid të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, i nderuari kryetar Aliu, i nderuari general Agim Çeku, i nderuari general Imri Lozi, i nderuari deputet Elmir Reçica, të nderuar përfaqësues prezant në këtë manifestim. E vërteta dhe liria janë dy gjëra për të cilat vlen të jetohet dhe luftohet. Për këto dhe jo vetëm, komandant Ramadan Recepi Adidasi punoi, veproi dhe dha gjën më të shtrejt jetën. Ishte i postë në shpirt dhe njëri shumë i vendosur në veprime. Fati deshi që ai të mos gëzoj më shumë se 38 pranvera. U lind me 21 janar 1962 në fshatin Sojer, komuna e Ferizajt, nga nëna Mihane dhe babai Recepi. Doni ishte vëllai i tretë nga 6 vëllezër e një motre. Për shkaqe ekonomike, babai Donit, si quajmë ne Agareq, për shkaqe ekonomike detyrohej të punojë dhe larg vendlindjes, me qëllim që të krijonte një jetë më të mirë për familje. Sa herë që kthehej në pushime Agareq, diskutonte me familje se sa e shtrejt është liria dhe adheu. Doni, nga këto biseda në familje, heret në mosh e kuptoj se në këto vlera rritin njerës shpirtin e fizikisht të mirë. Gjatë shkollimit fillore dhe të mesëm, ai ishte i shkëlqyeshëm. Pas mbarimit të shkollës së mesme në vitin 1981, regjistrohet në Fakultetin e Edukatës Fizike në Universitetin e Prishtinës. Po në këtë vit i vjen thirrja për shërbim në ushtrimin në shërbimin ushtarak nga shteti i atëhershëm Jugosllav. Pasi kreu shërbimin ushtarak të ish Jugosllavisë, ai vazhdoi studimet. Këtu u njoh me shumë shokë e veprimtarë të çështjes kombëtare nga të gjitha trojet shqiptare me të cilën veproi në demonstrata të veprime ndryshme për çështje kombëtare. Fakultetin e kreu me afat rekord në vitin 1986. Për herë të parë roku ditarin dhe punoi në shkollën fillore të Nerëdimës si mësues edukatës fizike. Ndërsa pas një viti
Vazhdoj në shkollën e mesme teknike Pjetër Bogdani në Perizaj, kurse pas në vitin 1993 dhe 94, Dani filloi punën në shkollën e mesme të mjekësisë Elena Xhika deri në 50 orë në vitin 1998, kur të nesërmen nisët maleve të Jezersit. Dani kishte shkatësi të veçanta, ishte një atlet i vërtet, kishte një hori për gjimnastik, ishte shembullor për lojra sportive, ishte lojtar i aktiv i klubit futbolistik Çeliku të Ferizajt, e më vonë edhe i klubit Ana Morava të Vitis, as edhe njëherë nuk ju dha sportit. Ishte shumë aktiv në arsim, ashtu edhe në lëmin e sportit që zhvillohen pas viteve të 90-ta në sistemin paralel kundër kompetitorit sërb. Në këtë kohë ishte antari kryesisë së sporteve në Ferizaj, kurse në vitin 1997 zgjidhet kryetar i lidhjes së sporteve të Ferizajt si dhe antar i kryesisë së sporteve të Republikës së Kosovës. Ashtu si gjithherë i paladshëm, bashkëpunoi dhe veproi me klubin e skiatorëve të Ferizajt, ku disa të rinj nga fshati Sojev ishin disa herë edhe kampion Kosove. Edhe pse shumë i angazhuar në shumë sfera dhe rrethana aspekt të favorshme për atë kohë shkollim, a i regjistroj studimet posë universitare në Novi Sad. Situata politike dhe e siguris bën që ndëndë Dani të ndërpre studimet pas universitare. Dani i hyri një punë tjetër. Pas luftës sa jashareve në prekaz dhe rezistencës pushtarake të ursërisë në të atë Kosovës, kishte vendosur të linte ditarin e profesorit. Ofenziva serbe e shtatorit të vitit 1998 në Jezers kishte qenë shumë e ashpër dhe e rëndë për ushtrinë qytetarë të Kosovës. Lajmi mori dhenjë. Ushtrinë qytetarë të Kosovës i duish forca me njerëz dhe armatin. Kjo situatë Danin nuk e linte të qetë, edhe pse më herët e kishte të thyrë një dorë edhe i duhej një këmbë. Andaj me 6 dhjetor të vitit 1998, bashkë me dy bashkëshatarë nisët për malet e Jezersit. Me leje të komandës, kishte ardhur vezir Jashari Kamuri, tani dëshmori i kombit, të na merrte për të bashkangjitur njësive të ushtrisë qendrore të Kosovës, aty ku frymonte liria. Në dhjetor të vitit 1998, erdhi momenti kur Dani ishte drejt për drejt në frontet e luftës, në radhët e ushtrisë qendrore të Kosovës, u mirëprit nga udhëheqësit e zonës operative të nërdimës dhe ishte një impuls i madh për ngritjen e strukturave më të fuqishme të ushtrisë qendrore të Kosovës. Për shkak të përgatitjeve fizike dhe profesionit që kishte në jetën civile, ai më njëherë angazhohet nga komanda për përgatitje fizike dhe taktike të ushtarëve në betejat me armikun. Ishte udhëhec e organizimit për betimin e ushtarëve të rinj, kumë 8 janar të vitit 1999, që ishte shumë e rëndësishme për zonën tonë, sepse të vizitojt nga antarët e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qendrore të Kosovës. Ka fundi i janarit, komanda vendosi që adidasi me disa shokë ushtarët e tjerë, të dërgoheshin në Akademinë Ushtarake Hamz Jashari në kursin intensiv për komandant batalionit. Kursin e kishte kryer me sukses dhe mbrohet komandant i batalionit të parë të brigadës 161 Ahmet Kaçipur. Dimri i vitit 99 ishte i rëndë dhe i ashpër dhe bënd të shumë fëtor. Në këtë gjendje, falë angazhimit të komandant Hadidasit dhe ushtarëve të tjerë, përballoam shumë sfida dhe sulme të vazhdueshme të armikut, nga të cilat gjithherë dilnin fitimtar në ballë me Adidasin. Thënë shkurt, ashtu si që ishte i gjallë, dinamik, ofrues e pedagog, tashmë i dëshmuar në shumë vite, duke mos njohur kur humbje, por fitore e mësime, në të njëjtën frymë i solli edhe batalionit të parë të brigadës 161 Ahmet Kaçiku. Adidasi ishte shkrirë në një me të gjithë për ne për të dhënë goditjen e fundit armikut, kur gjërat bëshin gjithë një e më të vështira për Jezecin, për zonën tonë e për gjithë kombin. Në muajin maj
99 armiku kishte marrë një ofenziv shumë të madhe ku sulmonte nga të gjitha anët. Komanda me gjithë batalionin e parë duhej t'i bënte vallë armikut me pushk dhe një kësisht t'i ndimonte mira civilve që ishin të vendosur në grykën e lanishtik. Me ushqim dhe veshmbatje nga rezervat të cilat ishin krijuar më herët. Lufta e ashpër zhvilloi në 5 maj në lagjën e Uxmalve, ku armiku tentonte me çdo kusht ta thynte pikën 6. Të mos flasim shumë për proporcionin e forcave, sepse tashmë di se Serbia ishte sulur me gjithë arsenalin kundërlesh. Ika 6 e zeshtit tashmë ishte e rrethuar, dhe në gjendje shumë të rëndë për proporcime, asë që mund të bëje fjalë, sepse në këtë kohë çdo pikë ishte në gjendje të vështirë. I ndodhur në këtë situatë, Adidasi me një grup të vogël ushtarës vendosi të çojë rrethimin për të dalë ndihmë ushtarëve të tij. Ishte një betejë heroike, vështirë për ta rrëfyer me fjalë, por misioni i komandant Adidasit pati sukses. Ushtarët u shpëtuan, pati shumë të vrarë nga armiku, për komandant Adidasi dhe afrimën e fundit në këtë betejë për të hapur rrugë jo vetëm pikës 6, por afërim të sigurt drejt lirisë. Ashtu siç ishte misionar, mbeti dhe të mbetet përgjithmonë. Adidasi nuk ka vdekur. Ai është i gjallë në mesin tonë, rruga, sheshi e shkolla mbajnë emrin e tij. Ja, edhe sot është këtu me ne, i skalitur në Brancë. Nuk do të harrojmë kur, do të kujtojmë me shumë mall e dashuri, jemi krenar me veprën e ti, që për atë dhe da më të shtrejtën jetën. Lavdi dëshmorëve të kombit, lavdi komandant Ramadan Recepit Adidas. I falemir. Ne e falenderojmë zotrit Tahirin. Të dashur mysafir, qyteti Ferizaj tani më po e bën identitetin e ti historik si qytet, por edhe si vendbanim me rrethin mira vjeçare. Si vjet qyteti Ferizaj po i mbush 150 vjet të themelimit. Për urimi i shtatores së komandant Ramadan Recepit Adidasit po bëhet pikërisht në vigjilje të kësaj feste, në përkujdesje të komunës Ferizaj. Për një fjalë rasti, ftoj kryetarin e komunës Ferizaj, zëdri Agim Aliun. Shumë e nderuara dhe respektuara familje Recepi, shumë të nderuara dhe të respektuara familje të dëshmorëve, invalid e veteran të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, udhëheqës të lartë të organizatave të dalura nga lufta të nivelit qendror dhe të nivelit lokal, shumë i nderuar dhe të respektuar general të ushtrisë, general Çeku, general Treshej, general Ilazi, shumë të nderuar dhe të respektuar udhëheqës të lartë të institucioneve shtetërore të Republikës së Kosovës, institucione politike, kulturore, sportive, fetare, civile dhe ushtarake. Të dashur bashkëtar të Ferizajt, zonja dhe zotrin. Ferizaj sot është më i plot, më i bukur, në qiellit ton në vitlindjen e tij të 150, po i shtohet edhe një shtator i lirisë. Është komandant Ramadan Recepi, është monument i lavdisë së tij që sot e sa të jetë jeta, po ngre 7, në Ferizajn e ti, në frimën e pastër të liris, në nërezet e ngrata të ngadhnimit. Është pra dita e lavdis, që në këtë 12 qershor të çlirimit të Ferizajt, mozaiku të shtatorëve të liris, po i shtohet edhe shtatorja e Ramadan Recepit. Zonja dhe zotrin, liria e Kosovës, erdi me gjak dëshmorësh, martirësh, nën krismat e pushkeve të guzimtarve, dje me vasha të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Shumë nga ta ishin një mak, kur atë dheu i thirri me zërin e ndërgjegjes
por ëndra e lirisë, ishte e vjetër ndër breza të shqiptarisë. Të kuqe ishin ditët e lavdisë për të na dhënë bardhësitë e lirisë. Në mes të emrave të lavdisë shkëlqen krenar emri i Ramadan Recepit. Liria e Kosovës u brumos me djersën, gjakun e pendën e patriote. A ishte njën nga ne, por ama vepra e ti sublime, skaliti për jetë heroizmin, adet dashurin, lirin tashme të përjetuar të Kosovës. Ramadani ishte veprimtar që nga hershmi arini e ti, rëbria me kthetrat e ngulura në palcën e kombit shqiptar në Kosovë, ishte caku i luftës e ti të përditshme. Asnjë frikë nuk njohi ai. Vallën e lirisë e hodhi krenar komandanti. Nuk i mjaftoi kynën qiell për t'ia dhënë provën atdheut, se për lirinë e tij është gati për flim. Ai tashmë i takon bashkë me dëshmorët e tjerë yjeve të përjetësisë e lavdisë kombëtare. Ferizaj, Sojeva e tij dhe gjithë Kosova, ndërmote janë e do të mbeten krenare. Krenare të patyshme e koklarta si alpet shqiptare për zemrën shkëmb të Ramadanit. Ramadani dashuron të dijen, dashuron të erën e kthjellësinë e liris, kristalet më të çmueshme të kombit, veprat e patriotëve ndërshekuj ishin frymëzimi i tij. Ai u radhit bashkë me ta, ai e zgjodhi këtë rrugë të lavdisë. E gjithë jeta e tij ka një emër, ka një kuptim, ka një sinonim, sakrificën por kur dorëzimin. Edhe gjeneratave që fati i solli në duart e tij ti trasoi rrugën e dijes, i dha këtë mesazh: a dhe dashurin e përpjekjen e pakursim për lirin. Të nderuar të pranishëm, Evo Bekt është fjala për heroizmat e dëshmorëve të kombit. Të vobekta janë shprehet për ta përthekuar shkëlqimin e artë të rrezeve të lirisë. Ata janë bire, gjurmë e përjeshme në trupin e historisë. Dëshmorët e kombit i bëjnë roje Republikës, gjaku i tyre vaditi lirin. Çdo hap i luftëtarëve të lirisë, dëshmorëve të kombit, afronte lirin. Ata esnin me hapin e guximshëm, tiktaket shpejtonin pa kthyer kokën pas, pa llogaritur flijimin. Ata marshuan drejt Kosovës së lirë që pushka e tyre e solli në prag. Në rita jonë sot, buron e ju kushtohet atyre, dëshmorëve të kombit, martirëve e të rënve për liri. Ja kemi i borç ta mbajmë të palëkundur Republikën tonë lirin me rënje gjaku. Gjithë se cili që ka diçka e mund të bëjë shumë çka me të mirë për Republikën, për shtetin tonë, për Kosovën, e heronjve e dëshmorëve të kombit. Ata dhanë gjithçka, ne na mbetet të marshojmë shtigjeve të idealit të tyre. Familje e respektuar e dëshmorit të kombit Ramadan Recepi. Malli për Ramadanin është oqean i thellë. Kujtimi i tij emblem e çmuar e kombit. Lotin nuk e deshi Ramadani, lotin e përbuzi ai. Ai njohu buzëqeshjen e çiltër, ai edhe vdekjes për liri i buzëqeshit, e mundjat triumfoi mbi vdekjen. Ai jeton, ai frymon, ai është emri mes emrave të shumë të lirisë. Bashkë luftëtarët e Ramadanit e kujtojnë sot e gjithmonë komandantin me zërin e kushtrimit për liri, e cajakët e ti të patrembura, shtatin që as plumbi nuk ja përkuli as njëherë. Kujtojmë sot në këtë përvjetorët të qlirimit, në nënhijen e shtatorës e ti vigane sy patremburin, Feniksin e liris, dëshmorin e kombit Ramadan Recepi Adidasi. Ta kujtoj Ferizaj për jetë e motë, dëshmorin e kombit Ramadan Recepi, lavdi dëshmorëve të kombit dhe të rënëve për liri, urime 12 qershori, dita e shlirimit. Shumë përzëmërsisht e falenderojmë kryetarin Aliu. Nga kori i shkollës së arteve Qeskë Zadeja,
në dirigjim të profesoreshës Lindita Isufi, kemi knaqësinë që të dëgjojmë edhe një interpretim tjetër, gjithsesi shumë të bukur. Kalojnë më fusha, kalojnë më male, kërkojnë në kua i tanë, a zita sot kërku shumë dale, a dhe unë e nafton, e nafton, a dhe u, a dhe unë e nafton, e nafton, a dhe u, a dhe unë e nafton, e nafton. Na pritë popu, na pritë popu, po vime vete tim, dhe do për hape sot referotu, kjo kam si kushtrim, si kushtrim, kjo kam si kushtrim, si kushtrim, kjo kam si kushtrim, si kushtrim. Duke falënderuar korin për këtë interpretim të bukur, tani ftoj për një fjalë rasti për falësuesin e shoqatave të dalë nga lufta e ushtrisë qeveritare të Kosovës, kryetarin e organizatës së veteranëve, zotri Rafiz Sejdion. Partë praleshëm, e nderuara familje Regjit, e nderuari kryetari i komunës zoti Aliu, e nderuari general Çeku, i nderuari deputeti Parlamentit Kosovë, zotë Reqisa, i nderuari kryetar i shoqatës familje e dëshmuarve, zotë Jashari, të nderuar pjesëmarrës të policisë Kosovës, forcave në mbrojtjet Kosovës, pjesëmarrës të institucioneve komunale, të nderuar gjithë pranishmit. Unë sot ndihem shumë i nderuar që në emër të bashkëtarve të dëshmorit të kombit Ramadan Recepi, komandonti batalionit të parë të brigadën 161, që përshëndes të gjithë të pranishmeve, posaçërisht përshëndes familjarët e dëshmorëve, invalidët e luftës, veteranët e ushtrisë shëndetësore të Kosovës, e në veçanti përshëndes familjarët e dëshmorit Ramadan Xhiepi. Ne ish ushtarë të ushtrisë shëndetësore të Kosovës, ndihemi shumë krenar, që gjatë luftës në zonën operative në Rëdimës patëm një komandant si të ishte Ramadan Recepi, e që njëhej me njofkën Adidasi. Dhime kënorë dhe bëmë që bëmë sa do pak që sot të festojnë 12 qeshorin, ditën e shërimit frizojt, ditën kur fëmijëve tonë ju këthuje busqeshja, që nga herë u mëngonte, kur që të rriturve ju këthuje krenaria nga herë e humbur. Ne sot shpalosim shtatorën e komandantit tonë, e që u hamendëm, du të shpalosit në ditët e rënjës të komandantit, apo në ditën e shërimit të qytetit. Dhe pas një rezistim vendosëm që këtë du të abojmë në ditën e shërimit. Ditën e shërimit pasi që komandantit ynë të jetën punoj për këtë ditë. Vëpimtaria Ramadan Recepit ishte e hareshme, e kahershme, dhe bëhej në kontinuitet. Me sa duku si fëmi, dorën ishte brumbohës me idejnë se këj vend du shiruar nga okupatori. Ideje që ishte përcjell nga sërgjyshi ti Mijarom dhe ate brez pas brezit deri të Doni. Ne më të mëshurit të njohëm vëprimtarin e Ramadan Recepit, punat të cilët ishte shumë e sukseshme si profesor në arsim, po sërqarisht në shkollën teknike dhe pastaj edhe në shkollën e mjekësijës. Doni për pos punës e regullë në shkollë, bënd tjerë dhe punë shtes më aktivitetet sportive, me qëllëm që të praktis të rinin në aspektin fizik, për ditët më të rona që e presin Kosovën, e që ato ditë edhe erdhen. Gjatë kohës të rezistancës pasore, Doni ka qenë shumë aktiv, por shumë shpejt e kuptoj se kjo rezistancë nuk ishte mjaftushme për të shiruar Kosovën, dhe u përcaktua për veprim aktiv. Dëshira Donit ishte të bashkangjitë të gjykës që në ditët e para të themelimit të soj, por këtë nuk mund të bajnë, pasi që kishte të linduar një dorë. Me shërimin e dorës, Doni, së bashku me shokut e ti, Skenderin dhe Agimin, ju bashkangjitë ushtrisë shëndetësore të Kosovës, në ditët e para të dhjetorit të vitit 1998. Ju bashkangjitë atëherë,
Kruçi ky kishte më si shumë të nevoj për ushtar të rinj. Në fillim doni u përcaktuan përgatitje fizike të ushtarëve, pasi që ishte profesor i edukatës fizike. Adidasi posedonte të gjitha tiporët e një udhëheci. E këtë e vreti komanda UÇK-së dhe për këtë ai u caktua për shkollim në kursin për komandon batalioni në qendër shërbëtore Homës Jashari. Pas përfundimit të këtij kursi, doni emërohet komandant i batalionit të parë të brigadës 161 Ahmet Kaçiku. Pasi doni mori detyrën e komandantit të batalionit, bori riorganizimin e batalionit, përcaktoi pika të reja dhe përforcoi pikat ekzistuese. Kjo ju mundsua për fat të mirë, pasi që deri me 26 prill në këtë zonë nuk poti luftime të ashpra. Me 26 prill doni bëri betejën e parë suksesshme me ushtor të pikës 1 dhe pikës 4. Në këtë betejë doni poti vetëm një ushtor të vrom, Zahir Nizirin. Me 26 prill deri në 5 maj kishte betejë sporadike, por betejë 5 maj ishte shumë e ashpër dhe rezultoi si betejë fatale. Pasi ishte rrethuar nga 3 unë dhe nga një snajper sërb u qëllua komandant Adidasi. Shokët i shkuan në ndim, por ishte e kotë, se doni ishte pasha e jetë. Por e vetë një gjonë që bonë, ishte tërheqja trupit të donit dhe varrosja e improvizuar që trupit ti mos të bjë një dorë të anmikut. Muaj i maj i vitit 99 ishte i kopshëm për liftëtor të zonës operative në Rëdhimës. Pasë një këtë muaj, ronë shumë dëshmurë, por ronë një komandantit batalionit por, të brigadës 161, ishte më ndjeshmja. Pra, zonë operative në Rëdhimës, humbi komandantin batalionit, komandantin Ramadan Recepin. Familja humbi të dashurin e tyre. Por fshati Sojiv, Ferizaj dhe Kosova fituan një dëshmor, të cilin gjithherë do ta kujtojmë për bururinë, trimërinë, heroizmin që tregoi Ramadan Recepi. Betejat që u zhvilluan në ditët e para të muajit maj ishin shumë të ashpra. Pasi që ishin të sulmuar nga dyshë në gjithë anët, nuk dijej se ku ishte vija mbrojtëse e ku ishte vija sulmuese. Por falë angazhimit të Adidasit dhe udhëheqjes së tij të përsosur, mbrojtën pozicionet dhe i bën ballë të gjitha sulmeve të armikut. Në këto betejë Adidasi u tregua si ushtor i mirë, ashtu edhe komandant shembullor. Është për të theksuar se komandant Ramadan Recepi ju bën 3 vërrime. Vërrimi i parë u bën më 5 maj. U bën një vërrim improvisuar vetëm që trupi i donit të mos bije në durta mikut. Vërrimi i dytë u bën nga shokët e ushtarit në 16 maj, me ndërim me ushtarake në varrezat e dëshmorëve në Mollëpolc. Kurse vërrimi i tij i tretë bën varrezat e dëshmorëve në Ferizaj. Dhe në këtë vërrim morën pjesë një numër i madh i qytetarëve të Ferizajit. Nëse po bojmë diska për Ramadan Recepin, por kjo është kryesisht e vogël dhe mund të themi papërfillshme krahasuar me atë që bëri doni për ne, për Ferizajin dhe për tërë Kosovën. Kthimi i donit të mbrës nderon Ferizajin në ditën e shërimit të tij. Prandaj urimi Ferizaj ditën e shërimit e gëzosh kështatore të mrekullueshme të komandant Adidasit. Nderim dhe respekti për jeshëm komandant i respektuar. Nderim për gjithë dëshmorët e kombit. Ne falenderojmë zotri Sejdion. Dal ka dalë ushtria qytetare e Kosovës nga një nismë e trinjve kishte ardhur në një stat të një ushtrie serioze me përgjegjësi e komand të zgjedhur. Pjesë së cilës ishte edhe Adidasi. Për të na rikujtuar këto momente, kam kënaqësin të ftoj në skrim ish komandantin e përgjithshëm të UÇK-s, general lejtnant zotri Agim Çekun. Zotri Çeku, fjala për ju. I nderuar Jagareq, i nderuar familje dëshmorit të kombit dhe heroit të Kosovës, Ramadan Recepi, të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuar veteran, invalid, bashkëqytetar të komandant Adidasit, i nderuar i kryetar i komunës, zotë Agim Aliu, i nderuar kryesues i Asamblesë Komunale, zotë Zavit Zariqi, të nderuar kryesues i institucioneve komunale, nderuar gjeneral Dreshaj Ilazi, ushtarak dhe policë të Kosovës, i nderuar miku im Ilmir Qica, deputet i Kuvendit të Kosovës, të nderuar qytetarë. Jam i nderuar se jam bashkuar sot juve këtu në Keqesh, sepse na kanë bashkuar
ky ngjarje shumë të rëndësishme. Dita apo përjetori i qlirimit të Frizajit dhe përurimi i shtatorës së një burri të madh të Kosovës, heroit Ramadan Rexhepi. Egzofsh Lirin Frizaj, egzofsh këtë shtatore Lirije Frizaj, urime 150 vjetori i themelimit të qytetit të Frizajit. Në këto 150 vjet sa ekziston Frizaj, pothuaj se gati 130 vjet Frizaj ka kalu në lufta, i ka kalu në përpjekje për liri, në sakrifica për liri. Dhe kurorëzimi gjitha këtyre përpjekjeve, gjithsej sakrifice, ishte lufta e jonë shqiptare, në krye me ushtrinë shqiptare të Kosovës. Luftë në të cilën Frizaj dhe zona operative në Redimes dhanë një kontribut të jashtëzakonshëm. Kjo zonë, kjo qytet, i ka dhonë Kosovës, ushtrisë shqiptare të Kosovës, shumë komandant, shumë luftëtar të zëtë. Njëri nga ta ishte edhe Ramadan Rexhepi, komandant i Dasi. Ishte komandant i cili shkelqeu në epopejën e Jezercit dhe gjitha betejat që zhvilloi zona operative në Redimes, beteja këto që e kthyn jehonën e betejave historike të Grykës së Saraleves, Grykës së Kaçanikut dhe betejave tjera. Komandant i Dasi ishte u tha dhe këtu një profesor i respektuar, një sportist i respektuar, i cili edukoi dhe kaliti brezat të tërë, shumë prej nxënësve të tij. Shumë edhe shokëve të tij ju bashkuan komandant i Dasit në luftë dhe shkëlqyen në betejë. Kjo shtatore i bën derë edhe gjithë bashkëlutarëve të tij, terrenëve, por edhe të atyre që ende janë gjallë. Unë kam pasë derin të njohë komandant i Dasit. Dhe e maj e ruj kujtimin për të si një komandant, tamon komandant, shumë i ngritur për të qenë komandant, shumë i dashur për ushtarët e vetë, shumë vigilent, por edhe pse dinamik, i qetë, i kujdeshëm dhe me një gatishmëri madhe për sakrificë. Lajmi për rënjën e tij ishte një lajmi dhimbshëm për gjithë neve, por mendonim, ndoshta herojt e vërtet e kanë këtë fat. Herojt e vërtet nuk kthehen në shtëpi, ata kthehen në përjetësi. Dhe ne që patëm një fat tjetër, që u kthyem dhe sot jemi në shtëpi tona, e kemi një obligim të madhë ndaj këtyre dëshmorëve. Obligim sepse në qofë se du të adim, në qofë se nuk mujtëm të imbrojmë nga vdekja në luftë, sot duhet të imbrojmë nga haresa. Dhe kjo ditë dhe kjo shtatore është i dëshmi se Frizaj, si qytet, udhëheqja komunale, bashkëqytetarët edhe të danit, edhe të dëshmorëve tjerë nuk po i harrojnë. Në Frizaj sot kemi shumë shtatore, kemi shumë busta, kemi komplekse memoriale dhe kjo është edhe një dëshmi që Frizaj po e përmbush këtë obligim që e kem dhe tyre, por edhe një dëshmi se sa i lartë ka qenë qmimi i jonë për liri. Thojnë që një popull që nuk ka përmendore, ai nuk ka as histori. Dhe populli që s'ka histori, pas veti, s'meriton as shtet, as liri. Ne kemi të gjitha. Unë e kam pasur një fatë që të qëndroj për disa ditë, kohët më të fësira të luftës sonë bashkë me Hashim Zaqin, Kadri Veseli dhe antarë tjetë të shtabit të përgjyshëm kam qëndru në zonë. Pikrisht disa ditë edhe në zonën e përgjyshisë e komandanta i Dasit e Jezec. Dhe të shiroj nga këtë tubim që dërgoj një përshëndetje ta. Përgjysh bashkëtarë tonë që gjinën sot në Hagë, që ne i kujtojmë, si harojmë, dhe besojmë ta. Besojmë dhe pafajsinë e tyre dhe dëshoj t'i falenderoj për kontributet që kanë dhënë lirinë e Kosovës dhe shpreh besimin që do t'i kemi edhe këtu në pranë afër. Të dashur qytetarë, populli ynë duhet t'i ketë në mendje dy vlera sublime gjithkohën.
Këto dy vlera janë. E para është ushtria shqiptare e Kosovë apo vlerat tona, vlerat e luftës. Dhe e dyta vlerë do ta kemi miqësi, respekt apo partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s. Sepse thonë për dikën, qoftë për një familje, qoftë për një popull, si jemi ne, është i madh, vlerësohet si i madh, jo në bazë të numrit të banorëve, jo në bazë të kilometra katror sa i ka, po çdo shtet, çdo popull cilësohet dhe vlerësohet i madh në bazë të vlerave që i ka, vlerave që i ka prodhu, dhe bazë të biçve qoftë se ka miqtë të shumët dhe miqtë të fortë. Na këte i kemë dyjat, këto dyjat i kemi dhe këto duhet t'i rujmë. Duhet t'i rujmë dhe duhet t'jenë për ne të paprekshme dhe të përjeshme. Kushdo që prek në këto dy vlera, ka prek në themelet e shtetit tonë. Andaj, t'i rujmë këto vlera, t'i rujmë këtë miqësi përjeshme, sepse ne kemi vetëm një rrugë. Dhe kjo rrugë është një kashe, rruga e integrimit tonë euroatlantik. Dhe këtë rrugë mund t'a kalojmë ma lehtë, ma shpejtë dhe ma sigurt, vetëm qofë se në krah i kemi miqë tonë, partner tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO. Dhe për fund, lejmë t'ju thëmë që ne, si popull, duhet që jo vetëm në përvjetore, jo vetëm në ceremoni solemne, si kjo, po çdo ditë t'i themi, faleminderit UÇK, faleminderit SHBA, faleminderit NATO, faleminderit Shqipëri. Dhe në fund, çdo herë dhe gjithmonë, lavdi dëshmorëve të kombit. Ju faleminderit. Ju faleminderit, zotri Çeku. Koleg nga profesioni e koleg nga rrethanat e jetës, Ramadan Recepi, si një djalë i ri me profesion nga fusha e edukatës fizike, kur kishte shkuar ti bashkangjitë i luftës, i kishtë të thënë se në komandën e zonës në redimes ishte edhe një kolegi ti nga studimet në Fakultetin e Edukatës Fizike. Me plot kureshtje e befasit të këndshme, a i kishtë shkuar dhe e kishtë takuar mikun e ti, zëvëndës komandantin e ish zonës operative të në redimes, General Imri Ilazin Ferrin. Zotri Ilazin kujton edhe sot këto momente mëse vlazërore me Adidasin. Me lejoni të përshëndesin e këtë ditë të madhe të qlirimit të qytetit tonë të Ferizajt, që në këtë vetë shënohet edhe 150 vjetori i krijimit të qytetit tonë të dashur Ferizajat. Përshëndetje veçantë për familjet e dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, përshëndetje për të parin e komunës tonë zotin Agim Aliu, deputetët e Parlamentit të Kosovës, të nderuar musafir të nivelit qendror, General Çeku, General Dresha, Ushtria e Kosovës, Policia e Kosovës, media dhe qytetarë të nderuar të Ferizajit të Megjër, të nderuar kryetari i shoqatës familjeve të dëshmorëve Xhavet Dreshaj dhe të gjithë të pranëshmit, me lejoni që në pika shkurta të evakuojt disa kujtime sa i përket komandant Adidasit Ramadan Recepi. Ramadan Recepin e kisha njohur për herë të parë gjatë studime në Fakultetin e Kulturës Fizike në Prishtinë në vitet 80. Ai ishte student shumë i mirë, dy gjenerata para meje, koleg, ashtu dhe si student i shkëqishëm dhe përfundoi me afat rekord fakultetin, ashtu vazhdoi edhe si profesor i kulturës fizike, i cili dha një shembull të shkëlqyeshëm në anën profesionale, profesionale dhe kombëtare. Në edukimin e brezave të shkollës së mesme në Ferizaj. Ai përmes aktiviteteve kulturore, sportive, së bashku me shumë kolegë, mbajtën gjallë edhe sistemin paralel të arsimit shqip në pushtimin sërb. A i kishte bashkëvepruar ngushtë edhe me heroin dëshmorin Ahmet Hoxha, të cilët me veprimtarinë e tyre natyrisht se u bën hal ndaj pushtusit sërb. Ferizaj dha një shembull të shkëlqyeshëm të disa profesorëve në veçanti të kulturës fizike në luftë, organizim dhe udhëheqje në luftëtarëve
të ushtri shërimtarë të Kosovës kundër forcave sërbe për liri dhe pavarësi. Që në pranverën e vitit 98, në shtrijën e OQK-s në këtë anë, Adidasin e gjejmë në përkraje tonë në zonës operativet në redimës për Ferizaj dhe Rrëthim. Edhe pse i lënduan nuk ishte mundësi të merë pjesë në epopejnë e Jezersit, ai ishte një mbështet dhe një shtyllë fuqishme dhe rëndësishme për mobilizim. Dhe kështu, që nga dhjetori, ati u deshte të vinte drejt për drejt në frontet e luftës për të gjeneruar forca tona pas shumë betejave të pabarabarta me armikun. Vendimi i ynë për ardhjën e Adidasit në mesin tonë në Jezerc ishte i domosdoshëm dhe impuls i madh për ngritjen e strukturave të zonës tonë. Duke njohur aftësitë profesionale, me njëherë kemi ngarkuar në detyrën për përgatitjet fizike dhe taktike. Dua të veçoj që disa përgatitje të cilët u bënin për betimin e ushtarëve të ri tani më të zonës operative të Redimës, Adidasi së bashku me Ilmira Mashullin bënë të gjitha përgatitjet e paradës, ku kishmi edhe vizitën e rëndësishëm të shtabit të përgjithshëm të shtrisë qytetare të Kosovës. Dhe ky për shkak të aftësive u përzgjodh me një grup bashkëluftëtarësh, Ramadan Recepi, Nejat Ramosholli, Eset Malsiu, Azem Guri dhe Ahmet Vishi për të kryer një kurs shumë të shpejt të komandantit të batalionit, të cilët e kryen me sukses të jashtëzakonshëm. Dhe nga këtu u emërua komandant i batalionit të parë të brigadës 169. Mirë po, pozitat strategjike dhe ky batalion mbronte një ndër pikat më të rëndësishme, Jezersin, Molopolcin dhe bi fshatin Dremjak. Dhe këtu është dhënë edhe shembulli shumë i fuqishëm i një udhëheqësi se si mbahen raportet mes komandantit, bashkëluftëtarëve dhe eprorëve të tjerë. Kështu që me angazhimin e tij nuk arritën forcat serbe të thënin pothuajse gjatë 45 ditë luftime rreshtore në prillin dhe fillimin e majit të vitit 1999. Rreziku do të vinte vetëm pas thirrjes së pozicioneve në fshatin Butakov, Papaz dhe Vanisht, të cilët ishin të mbrojtura nga luftëtarët e zonës Pashtrikut dhe kompania shtabit përgjithshëm të udhëhequr nga komandant Guri. Pas një qëndrese të vazhdueshme ditë e natë, Adidasi nuk lejonte të kalonin forcat serbe mbi fshatin Jezerc, duke luftuar drejt për drejt në vijat e para të zjarrit kundër armikut. Kështu pa u lë kundër, me 5 maj 1999 bie heroikisht komandant Adidasi dhe për ne komandën e zonës ishte humbje e pakompensueshme. Rënja e komandantit ishte edhe një humbje edhe personale për shkak të njohjes para luftës dhe njohjes gjatë luftës. Ai kishte qiltërsi, karakterin e tij të fortë, disiplinën, profesionalizmin dhe guximin që e bënin të pafyshëm heroik kundër armikut. E për ne dhe gjeneratat brez pas brezi do të jetë shembull komandant Adidasi, i skalitur në bronz që me krenari e mban kyshesh në zemër të Ferizojt, duke treguar sa shtrejt është liria dhe pavarësia shtetit Kosovës që ne sot e gëzojmë. Lavdi komandantit Ramadan Recepi, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit. Urime gjyqtarore. Faleminderit të zotri Lazi. Natyrisht lufta nuk ishte 3 ditë as 3 javë, por ajo zgjati gati 2 vite. Dhe sigurisht veç luftës bashkëluftarët e dëshmorëve
që patën fatin të jenë gjallë sot, kanë kujtime të shumta për këtë periudhë, sa të dhimbshme aq edhe krenare. Për një evokim kujtimesh, stoj në skenë një nga bashkëluftarët e Adidasit, një prej themeluesve të zonës në Redimës, deputetin e Parlamentit të Kosovës, zotri Ilmi Reçica. Të nderuara dhe shumë respektuara familje e heroit Ramadan Recep Adidasi, Basareq. Të nderuara familje të dëshmorëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës, veteran dhe invalid. I nderuar komandant i ish ushtrisë shqiptare të Kosovës, general Agim Çefu. I nderuar kryetari i komunës së Ferizajt, zoti Agim Aliu. Të nderuar general Dreshaj Lejlazi. I nderuar kryetar i shoqatës së familjeve të dëshmorëve, zoti Gjavit Jashari. Të nderuara forcat e sigurisë së Kosovës, të nderuar të pranishëm. Sot është një ditë e veçantë. Është 24 vjetori i lirisë së Kosovës dhe të Ferizajt. Është një ditë ku qyteti ynë i dashur e pa me sy lirinë e tij. Vit i cili shënon edhe përvjetorin e 150 të themelimit të këtij qyteti Ferizajt tonë të dashur. Ju uroj përzemërsisht ditën e qlirimit të Ferizajt të Kosovës si dhe këtë 150-tor. Kombi në tërsi gjatë historisë e ti ka treguar një rezistencë të jashtëzakonshme, ka luftuar me guxim dhe vendosmëri për të mbrojtur lirinë dhe dinitetin e tij. Pavarësisht sfidave dhe projekteve të shumta, të hartuara nga armiqt gjakatar për të na asimiluar e zhdukur, kombi ynë shqiptar asnjëherë nuk u gjynëzua. Gjithnjë u doli në ballë dhe luftoi për të mbrojtur adheun ton. Armiku më mizor dhe më i paskrupulla ishte Serbia. 100 vjet okupim, vrasje e shkatërim, 100 vjet vuajtje mizori, po asnjëherë të nënshtruar e të gjinzuar, gjithmonë krenar e me trimni, me plot rrugën ton për liri, me besim të plot për rrugën ton për liri. Dalgët e vuajtjeve tona, rrëdhni në përgjakun ton, të trashëguar nga pararësit ton, që për ne ishin burimi fuqisë, për t'ja këtyrë pushkën Serbis e për të mbrojtur trojet e trashëguara ndër shekuj. Në fund të shekullit të kaluar, ne si kam shqiptar u përbalëm me një situatë të vështirë dhe të trishtueshme. Pas përpjekjeve të rreme e të dështuara të jugoslavizmit, që qëllim kishte për të krijuar një imazh për bashkim vllazërim, për barazi e liri për të gjithë, ne u ndeshëm me një realitet shumë të hidhur. Shqiptarve u mohua e drejta për të gëzuar një status të barabartë brenda ish Jugoslavisë, duke u mohuar e drejta për avancim dhe emancipim kombëtar, duke u shkelur të drejtat themelore të njerëzit, duke shëndruar këtë krijesë artificiale në një burg të madh për shqiptarët. Pas një kohë të gjatë të vuajtjeve dhe shtypjes për ndjekjes e mohimit, një ndryshim i madh filloi të ndodhte në Kosovë. Kjo gjendje e krijuar, ku shpresa dhe besimi për liri kishte rilindur, e zgjoj vedijen e kombit ton për një Kosovë të lirë dhe të pavarur. Në këtë periudhë historike, nuk munguan lëvizet e fuqishme adetare që bënin thirje për liri dhe për pavarësi. Protesta dhe demonstrata u organizuan në për të gjitha qytetet e Kosovës dhe anë kënd botës. Qytetarët ton u bashkuan këtyre lëvizjeve me ndjenjën e përbashkët për të arritur lirinë e merituar. Asnjëherë nuk mungoi angazhimi politik, humanitar e diplomatik për të arritur objektivin e lirisë së Kosovës. U bën përpjekje të mëdha gjithandaj për të rritur ndërgjegjësimin ndërkombëtar, për të siguruar përkraje për të drejtat e munguar të shqiptarëve të Kosovës. Ëndra për liri është ajo që i frymëzoi qytetarët tanë që të mos ndaleshin përpara asnjë sfide. Ata u mobilizuan për të ngritur zërin e tyre
për të kërkuar drejtësi dhe për të realizuar synimet e lirisë. Nderë dhe respekt për të gjithë ata që angazhuan e rrezikuan e sakrifikuan për lirinë e kombit tonë. Por, pa luftën e ushtrisë e lavdishme qytetare të Kosovës, që me guxim, vendosmëri e trimëri, përfaqësoi ndryshimet historike të Kosovës në kohën kur populli ynë përballej me luftën dhe shtypjen deri në çfarosje, e udhëhequr prej liderëve të saj, e mbështetur prej popullit të vet dhe të miqve e aleatëve në ballë me mbështetjen dhe aleatin më besnik e më të devotshëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të shëndrojnë në realitet ëndra për liri e këtij vendi. Dhe kështu mbritëm me 12 qershor të vitit 1929, që është dita më shenjtë, dita më rëndësishme, dita më historike, dita e fitores së madhe, dita që ndan lirin nga robëria, të mirën nga e keqja, të drejtën nga padrejësia, dritën nga arsira, është dita që do të mbetet e gëvendur thellë në kujtesën e popullit shqiptar si simbol i përfundimit të një epoke të errët të vuajtjeve dhe shtypjes. Kjo është dita kur trishtimi u zamensua me gëzimin, kur shpresat e shuara u rikthyen në ndriçim dhe kur liria mori kuptim. Ishte dita kur ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, së bashku me aleatët e saj, forcat e NATO-s, të udhëhequra nga SBA, triumfalisht hynë në Kosovë dhe përfundimisht i dhanë fund masakrave, vuajtjeve, përndjekjeve shekullore të aparatit kriminal shtetëror serb. E pikërisht për të ruajtur dhe nderuar këto vlera, sot jemi mbledhur këtu së bashku për të përjetësuar në bronz veprën madhore të heroit të Kosovës, mikut dhe bashkëftarit, komandantit të jezersit legendar Ramadan Rexhepi Adidasi. Komandant Adidasi ishte një figur ikonike në luftën për liri dhe pavarësi të Kosovës, intelektual i dalluar, simbol i guximit dhe vendosmërisë. Për kushtimit të papërsëritshëm për lirinë dhe idealin për liri. Vepra e tij është frymëzim për brezat e rinj të Kosovës dhe për të gjithë ata që në lirinë, që duan lirinë, besojnë në lirinë dhe në drejtësinë. U tha dhe më herët, ishte prej figurave që vërtet ka qenë në çdo hap dhe çdo kohë, në çdo betejë, në çdo projektin të betejë, njeriu që i ka bërë proceseve. Ka qenë njëri shumë i veçantë, ka qenë njëri që i ka munguar dhe të i mungoj Kosovës në këtë kohë. Mirë po, komandant Adidasi, edukimi ti, edukimi familjar, shkollor, dhe pastaj ajo pjesa ushtarake edukimit e ka bërë të tillë. Nderi dhe lavdi për jetën dhe veprën e komandant Adidasi. Në rrugën drejt lirisë dhe pavarësisë, Kosova ka pasur mbështetjen e shumë miqve të vërtetë, dhe veçanërisht të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, të cilët kanë qenë dhe janë aleatët më të rëndësishëm. Ata kanë ndihmuar në sfidat dhe betejat për të arriturat që kemi. Në këtë kohë të sfidave, është e domosdoshme të ruajmë dhe të avancojmë miqësinë dhe bashkëpunimin tonë me ta. Është shumë e rëndësishme për të siguruar një të ardhme të qëndrueshme dhe të suksesshme për Kosovën dhe popullin tonë. Duhet të vlerësojmë lart ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe të nderojmë dëshmorët e saj, invalidët dhe veteranët. Ata kanë dhënë gjithçka në luftën tonë për liri. Për të ruajtur sukseset dhe arritjet tona të deritashme, është e rëndësishme të vlerësojmë dhe të kujdesemi për trashëgiminë tonë historike. Liderët e UÇK-s me trimni, mençuri dhe diplomaci na udhëhoqën në kohën më të vështirë dhe na çuan drejt lirisë dhe pavarësisë. Duhet t'i nderojmë ata, sepse janë burimi i frymëzimit dhe shembull i leadershipit. Është shumë e dhimbshme që në përvjetorin e 24 të lirisë së Kosovës, për të festuar këtë ditë të shenjtë, në mesin tonë nuk janë ata
të cilët kontribuan më së shumti për këtë. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe bashkëluftarët e tyre janë duke e zhvilluar betejën përfundimtare për dëshmuar se ushtria shqiptare e Kosovës ishte e popullit dhe se bëri luftë të drejtë e shqiptare kundër shtetit gjenocidial serb dhe strukturave të tij shtetërore. Me marshin për drejtësi e dëshmuam se besojmë në pafajsinë e tyre. Shpresoj se shpejti do të lirohen për t'i kthyer familjeve të tyre e vendit tonë. Lavdi e përjashtme heroit komandantit Ramadan Recepi Adidasi. Lavdi e përjashtme dëshmorëve të ushtrisë gjyqtare të Kosovës. Nder dhe respekt për invalidët dhe veteranët. Mirënjohje e thellë për të gjithë qytetarët tonë. Lavdi. Përzemërsisht e falenderojmë deputetin Reçica për një fjalë përshëndetëse dhe për të nderuar këtë event të rëndësishëm. E kemi të pranishëm edhe kryetarin e shoqatës familjeve të dëshmorëve, zotri Xhavit Jasharin. Fjala për ju, zotri Jashari. Pura familje e dëshmorit Ramadan Recepi, familjar të dëshmorëve, invalid, veteran, i nderuar kryetari i komunës Agemaliu, general, deputet, burgosën politik, përfaqësues të FSK-s, policisë Kosovës, gjithë ju të pranishëm pa dallim që sot jemi pjesë e shpalosës së shtatorit të dëshmorit kombit Ramadan Recepi. Unë do të jam i shkurt, në tubime ku nderohen vepra dhe jeta e heronjeve dhe dëshmorëve, ku nderohen gjithë ata që kanë dhënë diçka për ta deri këtu, ku pa kontributin e tyre nuk do të ishën të lirë, të ruajnë kujtesën dhe përmosën kombëtare që ka bërë lufta e lavdishme ushtrisë shqiptare të Kosovës. Unë juftoj si që ishim djetë bashkuar në luftë, sot për kujtimin e gjithë atyre që me veprën, luftën dhe rendin e tyre e vullësën lirinë kësaj pjesë të dhevtë të truktojmë në amanetin e tyre që edhe ne t'jemi t'lirë dhe t'bashkuar si gjithë popujt tjerë. Të respektuar praneshem e thanë para folësit që lufta lavdesh me ushtri shqiptare të Kosovës edhe sot pas shumë vitesh po atakohet. Nga gjykatat e krijuara politikisht të neanshme të cilat qëllim kanë një losje në luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës, qëllim kanë të barazojnë luftën e drejtë dhe të pastër të ushtrisë shqiptare të Kosovës me gjithë ato që ka bërë ushtria dhe policia serbe në Kosovë, pra edhe nga ky vend ju themi se nuk ka forcë as vendore, as ndërkombëtare që mund të barazojë luftën e drejtë dhe të pastër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Barësit dhe udhëhecit e ushtrisë shqiptare të Kosovës që padrejtësisht po mbahen atje, ata do të triumfojnë, do të kthehen faqebardhë vendit, familjes dhe do të vazhdojnë në rrugtimin e amanetit të dëshmorëve. Lavdi Ramadan Recepit, lavdi të gjithë dëshmorëve kudo dhe kurdo që kanë rënë për lirinë atë dhevë, nderë dhe respekt familjeve të tyre dhe juve pranishëm. Ju falënderit. Ju falënderit, zotri Jashari. Zonja e zotri, tani do të vazhdojmë edhe me dy pika artistike. Pikrisht në këtë përurim na vinë me poezi në zënëset nga shkolla filore Ramadan Recepi e fshatit Sojev, Shqipe Sojeva dhe Beltina Recepi. Do të ndjekim bashkë. Ramadan Recepi, kush ju fa se unë kam dekur, vetëm sa i rash rreth e për qartë Kosovës, si që ndrojnë lisat e pisat. Shkova me gjak, e erda me këm. E deshta shumë lirin, e deshta shumë popullin tem shqiptar. Më miri vdekur dhe në zi, s'munda më të jetojnë në robëri. Këto fjall i thoshte dani, edhe pse vuan te për së gjalli. Pusha e ti, soli qetësi, në jetën ton e në jetën e ti. Pusha i qetë, o tremi madh, ne të kujtojmë sot të jemi gjallë. Ti e drita në mes të rësirës, ti na u largove nga fundi grevinës. Faleminderit. Rriti qipuna lar me gjak, në mare të larta, ti e karadak.
Pritet në kam Ramadan të rimi, i thot nënës mësëret ushtrimin. Mësëret në naime, fusha e mali, pasha besën mësëret batari. Mi jep rupat e ushtri sot i veshe, edhe armët fort në blastin qeshe. Trup e shpirt për nirim, trup e shpirt për rritu e tretur, për trojit e mija duhet të vdekur. Eh, në naime, sa më ka mor mali, gjokun e rinj, atriut, gjokun e jetën t'ja fali. Shpirti plak në po më digjet, të shose si për diri e dhe vdiset, të shose si do bëhem të shmuri njëris, në topën ti me topën të arbëris. Ne i falenderojmë vajzat për këto interpretime të bukura. Sigurisht se dhëmbja dhe krenaria bëhen bashkë për gjithë se cilin nga ne sot, por natyrisht familja është ajo që gjithmonë rri në valë të këtyre dyjave për jetë e motë. Në emër të familjes së dëshmorit Ramadan Rexhepi Adidasi, do ta ftojë përfaqësuesin nga familja, djalin e tij, Nol Rexhepin, por paraprakisht në emër të këshillit organizativ për ngritjen e shtatorës së komandant Ramadan Rexhepit Adidasit, fjallën do të marrë kryetari i fshatit Sojev, zotri Suleiman Syla. Të ndëruar familjarët e dëshmorëve, kryetari Agim Aliu, deputetët, generalët dhe ju bashkëluftarët e Bobit. Në emër të familjes, fillimisht e falenderoj këshillin organizativ për punën e palëshme, komunën e Ferizajit, donatorët dhe gjithë të tjerët që kontribuan në shtatorën e Bobit. Ne si familje ju falenderojmë dhe jemi shumë mirënjohës. Falënderit dhe respekt. Lavdi gjithë dëshmorëve të Kombit. Të nderuar të pranishëm në lejoni që në emër të komisionit të fshatit së jev të ju përshëndes të gjithve për të falenderoj të gjithë ata që kontribuan financiarisht si dhe kuvendin komunal për që kësoj shtatore të dëshmorëve të Kombit Ramadan Rexhepit Adidasit. Që të shërbej kjo shtatore për brezat e arshëm që ta kujtojnë dhe të mbojnë men luftën e lavdishme të UÇK-s dhe të kujtojnë të gjithë dëshmorët e Kombit. Një falemderim shkon edhe për Agon Qoqen, i cili na i punoj këtë shtatore, lavdi dëshmorëve të Kombit, lavdi komandant Adidasit. Zonja dhe zotri, të nderuar pranishëm, po i afrohemi momentit kur do të bëhet shpalosja e shtatorës Adidasit. Juftoj këto të bëjmë bashkë, fillimisht ftoj familjen e Adidasit, kryetarin e komunës së Ferizajt, zotri Aliun, bashkëluftëtarët, komandant Ferrin, deputet në Reqica, general brigade Jeton Dreshajn, general lejtnant Agim Çekun, zotri Gjavit Jasharin, zotri Bajrush Gjemajlin, zotri Ilmira Musholin, komandantin e policisë zotri Basri Shabanin dhe të tjerët që janë të caktuar para prakisht. Janë më shumë